Banorët e Thirrës në mirëditë kanë përshkazuar reagimin e tyre kundër ndërtimit të ecit në këtë zonë, pasi nuk kanë gjetur mbështetjen e policisë, ata u vendosën pranë ekskavatorit duke bllokuar punime që sipas tyre janë të paligjshme. Salla operative e mirëditë. Jam Besnik Paçi. Jam me disa banorë dhe media televizive jam në Thirrë në terren. Dhe kemi konstatuar që ekskavatori po vijon punimin kundërshtim me ligjin edhe të shkresën e zyrës për marimore që kemi. Kërkojmë që të vini patrull që të bëjë verifikimet. Banorët e Thirrës shprehen vendosur me betejën e tyre për mbrojtjen e burimeve ujore, që sipas tyre po tentohen të grabiten nga kompania Sang 1 dhe Lajthize Invest në kundërshtim me ligjin. Në thjesht banorët janë ulur aty në cep të rrugës për kryer punimet e ekskavatorit. Dhe ne do presim policinë e shtetit që të vijë të marrë veprimet. Për arsye se nëse do vijojnë punimet në këtë formë, pra me bllokim të pezulluar nga zyra përmbarimore, këta vijojnë punimet dhe nuk vijnë institucionet e shtetit, atëherë këto do përfundojë tash. Ne kemi vënë re që disa nga institucionet e shtetit duan që mos të vinë në terren që të bërë verifikimi, pra kompania ta përfundojë total projektin, të fusë bashkëpunën në tokë dhe ne sot jemi këtu. Dhe pasat ne lënë dyrë të gjykatëve. Ne jemi sot për denoncuar palishmërinë, pra këta çdo centimetër që ai varrin e fut duke gërmuar është masakër mjedisore. Çdo milimetër që e fut duke gërmuar është i palishëm dhe ne do denoncojmë palishmërinë 100 herë, 200 herë në ditë. Tash nga halli që po si ditëm shtek tjetër kemi erë i miul në cep trushto edhe do presim derisa të vinë policia na japin rrugë tjetër. Nuk i gjetëm rrugë tjetër. Nuk për mendimin tonë ne mbrojmë ligjin. Këta sulmojnë, punojnë në kundër ligjit, ne si ditëm gjatë tjetër vetëm të këtë të bëjmë. Banorët e fshatrave Thirrë, Sang dhe Hebe do t'i drejtohen prokurorisë me një kazim penal si dhe do veprojnë vetë për të mos lejuar kompaninë, e cila është marrë pandehur edhe nga organi akuzës që të mos vijojë paligjshmërinë. Leja për ndërtimin e ecit dhe fabrikës së ujit në zonën e Thirrës është dhënë me 20 qershor 2018 dhe projekti po zbatohet nga kompania Sang 1 SHPK dhe Lajthize Invest. Betejë për këtë çështje vijon të jetë në dyert e gjykatave, por ende nuk ka një vendim të formës së prerë, ndërsa përplasjet për këtë çështje vijojnë prej 5 vitesh.